Dëbora e rënë ditë më parë ka shkaktuar dëme në bujësinë të gjithë dibrën e Bulqizën. Në qarkun dibër më të prekura janë bashkitë Dibër e Bulqizë, ku trashësia e borës arriti deri në 15 cm. Për shkak se temperatura gjatë natës ju afruan vlerës 0 gradë Celsius, dëbora e rënë gjatë ditës nuk arriti të shkrihej. Kjo ka bërë që të ketë dëme në bujësinë kryesisht në frutikulturë. Panorët e fshatit Kodra e Danit në njësinë administrative fushë Bulqizë shprehen se nuk e mbajnë mend që të ketë rreshje dëbore në fund të muajit prill. Ata shprehen se bora ka thyer pemët frutore të cilat kanë qenë me fruta. Duke nisur edhe nga temperaturat e ulta, banorët i friksohen dëmeve të mëdhenjshme për prodhimin e këtij viti. Prishën krejt pemët, dardhat, mollët, ktojt, janë thyer krejt. Pas ulje temperaturë. Po, në sande si të ketë ulje temperaturë, ata prashën. Se jenë bojë të esha, 70 vjetë bice bëj, nuk e majnë në këtë. Këtë dorë të garë. I ka dëmë të okrejt, janë të reja këtë temët, temperatura ullët. Sa i përket lëvizjes së banorëve, ajo është bërë normalisht në të gjithë qarkun dibër, ndërsa specialistët e bujësisë e shohin si të dëmshme dhe me pasojat të mëdha. Sa i përket lëvizjes së banorëve, ajo është bërë normalisht në të gjithë qarkun dibër, ndërsa specialistët e bujësisë e shohin si të dëmshme dhe me pasojat të mëdha në ditët në vijim, nëse nuk do të ketë rritje temperaturash.